Butriti harruar me më Polonin, gruja e bekume apo tjerat vin. Cili o ma i bukur, Durrësi a Berati, Korça Manastiri apo Rozafati? Butriti harruar me më Polonin, gruja e bekume apo tjerat vin. Zoti e ka thonë, motra edhe bia, ke vetëm një nonë, ajo është Shqipëria. Zoti e ka thonë, motra edhe bia, ke vetëm një nonë, ajo është Shqipëria. Cila është me bukur, Strugova, Tetova, Plava me Guci, Peja ma Gjakova? Mos harra Prizrenin, kryeqytetin ton, Artan e Preshevë, evë Shqipëri i thon. Cila është me bukur, Strugova, Tetova, Plava me Guci, Peja ma Gjakova? Mos harra Prizrenin, kryeqytetin ton, Artan e Preshevë, evë Shqipëri i thon. Zoti e ka than, motra edhe bia, ke vetëm një nonë, ajo është Shqipëria. Zoti e ka than, motra edhe bia, ke vetëm një nonë, ajo është Shqipëria. Faleminderit shumë këngëtarit tonë të mrekullueshëm Celi Murseli, që e hopi mbrëmjen sonte me zonën e tij të mrekullueshëm edhe me këngë Buri Buri Shqipe. Faleminderit shumë, duartrokitje për Celi. Faleminderit shumë. Por faleminderit edhe atyre që mundësojnë realizimin e këtij emisioni dhe na sjellin çdo javë këtu, janë sponsorët tonë. Është Abaza Elektro Group, që bën instalimin elektrik në objektet apo banesat e juve. Gjithë ju që doni me pas një instalim elektrik efektiv edhe të shpejtë, lajmëroni tek Abaza Elektro Group. Faleminderit shumë. Është Skiftera Security, sigurim fizik 24 orë, por edhe me kamera. Sigurisht, gjithë ju që doni me pas një sigurim të mirë, edhe efektiv, edhe të shpejt, mu lajmëru shumë shpejt, lajmëroni tek Security Skifterat, tek pronori Besim Bislimi, duartrokitje e madhe për to, faleminderit shumë. Të shtëpia e modës me nakën në Gjilan, që gjeneron që nga viti 1992, gjithë modelet e njohura dhe vipat dhe këngëtarët e njohura shkojnë dhe veshen aty, është shtëpia e gjithë vipave. Atje kur shkoni ju mi pret pronori me të Zymberi, në Menakon gjeni fustana shumë të mirë dhe të veçantë dhe me çmime dhe me kualitet veçantë. Duartrokitje e madhe për Menakonin. Është Shorra kompania që ka rregulluar skenografinë tonë të mrekullueshme dhe që e falenderojmë shumë Besëndrimin edhe Fitimin, falenderoj shumë, duartrokitje edhe për ta sigurisht. Si dhe është Çaj Madux, ai që ju tëllon, ju zajfton. Gjithë ju që po e shihni emisionin, provoni çajin Madux, faleminderit shumë. Duartrokitje edhe pak nëse doni për çajin Madux. E sonte do të flasmi me një musafir shumë special. Nuk është politikan, nuk është hoxhë, është prej një lamie tjetër. Ai është shumë special, mirë. Edhe po besoj që edhe me busë ke. Po ka dashë kështë të. Shka po më? Shka bo, po që ke harru më përmen me Klaudin? Po ka Po ke do hajde? Po ka dalë. Pasha zotin si Do të lumir. kini për Klaudin. Po kesh të. Po no, ka dalë më mirë. Kesh të prezentu me zemër. i nderuar, Ai i i burri burr. Qëri Aroni, E, mos më lejos. për me dalë djallë, i kom hip gjokit, i kom hip kalit, se ka kollonë e madhe, i kom hip kalit, e rap Dera ashtë mire, që dhja i kom hip, e më nxera, Jera. është për me dalë djallë. Çfarë parfumi po përdor, benzin? Hala, im benzinin e Supera kam. Blej Frey. Blej Frey. Po tar ka era benzin, ha? Zere kollë këto. Mos harro e ki një musafir, unë shumë jam i vogël, po vi pi një venit madh, pi Dërnisës legjendare. Bravo, duartrokitje, e vërtet. Je edhe musafiri është vërtet i madh se edhe do njerëz shumë edhe njeri, je njeri shumë i thjeshtë, ja pse pi punës ke ardhur. Në fillim po të tham kujdes pyetjet që mi bën, mos mi bë provokative, se ti ja ki zanot, Çka mu mi bën bën me- po ti bë serioze. provokativ, ti Mu mi bëjone. bën serioze se jam dije që ki punë pak si me Mos me e shtrije burra. burr, se ndoshta s'ke fjet. Pije dhe ujë pak. Kolin e lashtë aty se nuk e di ta ku me lon, e posh një BMW, më do jotja ke, po. e posh këshia shoh për mas, e vjera në kukë. Po. Është s'ka gole. Je s'ka gole. Faleminderit shumë që. Dikush ja çeli duaj sa unë edhe që po. nuk më se më ka çik me thyer. Shumë që edhe pas ke ardhur me me matura, një me short madh, një me short vogël. Po këtë kam pasion në këtë punë. Ma mara ke shorën e madhe të vogël, drejt kam. Valla e dyja kam qef, mon, edhe e mesmja bën. Mesmja bën. E pse me emrin MacLeod? MacLeod është që me tregu klientela ime më ka lënë këtë emën MacLeod, ju kom pëlqy, ju ka dashur, ashtu që ka dukur. Sherif MacLeodi që the këtë luj kena për film me këtë nervë. Sherif ja kom këpu se Sherif mos më bëhet amerikan e MacLeod të Europës, MacLeodi i Kosovës. I nderuar. Ka burr ti kështu marak në në domethënë si matura mos ke lind malo burr. A ke vetë ndër? Qëre, dardha pik nër dardhë, thujnë, a e nër ftu, nër mollë, kur nuk pik. Unë prindin e kom pas edhe rrjedhë për një familje si mi konë gjithë me tradit, kemi pas zanat, mjeshtri e ndryshme edhe e trashëgoj. A pret kështu vetë druni me, më thotë? Drun nuk pres, po ka kush me prej drun, secili ka laminë e vetë. Unë jam për mi rregullu, po të kallzoj edhe me mujtë flej edhe me ta. Flen me ta? Ka herë gëzone, kur shka gruja në apsin, gëzone, ka pin 71, 45. 71 shumë ma i madh, a? Flej me ta unë. Po, apo apo të kapë gjinë 71 natën ajo? Jo, pak i ftohtë, po e du. e du se kom po hajrë shumë për kësaj pune edhe kur e dë njeri punën edhe banë me shumë pasion, me shumë dëshirë. Shumë e vërtet. Një punë që e dë njeri e punën me shumë kënaqësi, lodhje në kohë. Unë, unë të kërkoj folje publikisht se e di që na ke shkru më ti në, për emisionin tonë, e me kom, me kom prezent edhe e di që ki respekt e të kërkoj folje publikisht se vërtet edhe unë kam respekt për ty dhe për punën tonë se e kom po që ki shumë klikime burra edhe në TikTok edhe dojnë njerëz gjithandej. Më dojnë është për më çudit e falenderoj dhe respektoj. Pse më çudit e burrë, ti je njeri mirë, pse më çudit? Po çudit nëse... Njerëz të mirë i do populli. Në, unë më dojnë shumë njerëzit edhe shumë më shkruajnë, shumë më komentojnë, nuk më mja këtë gjëve, po është dyqysh e, e, e pabesueshme çfarë respekti kom popull. Shumë. Po gjatë këtij rrugëtimi 20 vjeçar që kom bo, e kom kallxu veten kush jam dhe dhe kom kom rri e kom realizu ato dëshirat, ato planet e mia. Po të tut, po të tutshin. Ja, Për shembull më kanë thonë që Maklaudi kur të mal lisat gatitur rri. Pasha në atë po. Po kallzoj se i baj i baj i mrehi mirë, i punoj mirë. Po lisat rri gatitur, a? Ko kush me pre me ta, a unë veç i rregulloj mirë që më s'më bëhur. Ua. Maklaud na shqiptarët jena marak n'dru. A ke po, sa dush mi pos zemet, do më thonë me elektrike kështu, n'dru jena shumë marak, a? Edhe kur gjasë prej në malë tonë, shka prej në malë këshijës. E vërtet, a ma i mirë, a ohe a bungi, drejt kallzo. Vallaj, si kom pravu, po ohi është ma, ma i lehtë. Ma i lehtë, a? Po. E pse ka hypë, do më thonë, metra drunëve ka shumë burë? Ka hypë nuk e di pse ka hypë, se ka druni nuk e marr vesh, unë e di vetëm motorin, punën e motorit, edhe ku t'ja një kërsimin. A tash dolmi te motori, po thash ti bëj të pyetje pak ma, pak ma. Bami ka drun, a mo për dru, unë e veç se aletin që e prejnë drunin në rregulloj. Aleti, po. Edhe, edhe kur e hin shpirti drunit, po të kallzoj, i nreqi, po nuk i nreqi bash mirë se më dhënë me drunt. E, Janë oli E shtë këngëtarët që po dalin domethënë pak si, si zhveshje sene? Për ka këngëtarët... Kush pja shkurton tishat? Për ka këngëtarët, mos më bë pyetje se të kallzova, unë jam... A ko për shembull ndaj këngëtare? Nuk më më marr fytyrën Drenicës vëlla, jam burr Drenicak, te Drenica çfarë jam A ko ndaj këngëtare për shembull që një pyetje, a ko ndaj këngëtare për shembull që ka ardhur ka rregulluar maturën të ty, atë ka ndodhur na? Ko po nuk i publikoj... Politikan, politikan? Politikan vinë, janë norë... Kush, kush ka ardhur politikan i njërë? Nuk i bëj me emna, se nga profesioni... Mos ka nokta qeverisë. Se, Valla, u bo, u bo që tash është bo bori katastrofë në qeveri, ka me mund të shemshira, vidit Pse ndrejtë që kusat borit një me? Por kusat borit... Po, po ti dhe paski sezonën tash. Sezonën jo, edhe po... frizer ka tash të rruni. Pa të kallzoj, tash ti që pa bje shqipë çdo ditë, bësë zema mal për mbo. Po, se bori rritë të Bori, i thatë këguja, mulle shka në që të më tha udi, ma, ma të urrin. Po, tash sezona ju është. E në rejë që e bëjtë sokër. Po frizer ka të rrujnë flokë, ju bori, o kry muhabeti. Po kajtë me të rrugën, bashka që shtë shka me bo. Po. Me që unë, unë e rregulloj matorat, po nuk kam çmim fiks edhe kam qef me ndihmu njerëzit, se në që e ke po. E di. Edhe kom dhonë intervista shumë, po. edhe, edhe jap, edhe vjen mirë që bën intervistat mira, të poqa, kështu që respekt për juve. Faleminderit shumë, po dalim pak një me te, te maturat, domethënë. Qysh do të më mirë bojë ka, do mund nxej, më këllot ajo, se na shqiptarët e kemi zanot se në të pa nxej. Po na, na shqiptarët, shka me hunë të nësi, shka të foli, shqiptarët më dhe vetë, na a ke po, pas unë 5-6 orë. E presmi me vlu gurë, kur të vje puna më ftuf, se presmi, që të manë cë, hërte homën e herë. Tani dhamt, stomatologët pa kanë punë tani. E vërtet. Dhamt kërsh këtë shqiptarët. E sa, për shembull, a do mu me mbojt ky, qysh do të, do të mi qitë ula, shka? Po çdo sen do me mbojt, sikur kerri, sikur kolin që kam poshtë, ai do ta zgjidhë, do me hungër, do këllëmëshe, do shumë kushte, edhe ky do në ulë, do me janë tash që, që ka kalu, domethonë, po kalojnë edhe kerret, domethonë, prej naftës e benzinës, po kalojnë në, në sene pajisje elektrike. A ka kësi me me rrymë? E, po, po. Ka a mos e zavendëson këto, a? Absolut. Pse? Po aroma, na jemi mësu, jemi rrit me, me, me motorra, me dru, kë pa e një dhez, shqiptorin nuk e kënaqë. E vërtet është, është një pak knaqësi. me rrymë, s'ka, po. s'është knaqësia vërë pa zhungën pasen. Mm. Si kur në malë, kush kesha ka, që se rrimat e bilbylave që bojnë. E vërtet. Ta kënaqë shpirtin, se kom merak me dalë me vizitu molet ka pak, edhe Shka përjetoj vetë, unë edhe një life. E pse si të kom nini me dishta me ndërprena për intervista, ke thonë, jenë konë gjermanë të italianë të më kanë lut rruga, është e vërtet? Mirë që dole të ke pyetje, nuk kom thonë, po kanë thonë intervistat e keni po vetë, është e vërtet, po. Dhe më shtatë gjermanë në kohë e gjermanë, edhe villai joni që ka pru, edhe më kanë ofru 9900 euro. Rrugë? Rrugë. E këta qëtillit a e në kone erë më të po gjatë reklami o bën? Ma u rregull burr. Pe mirë rëmë vëlla temat, rrit që temë ta përfundoj. Hajde. Se ti bo bosh për që si kam shtje që ti kom pos para jo, ka kam 1 milion hale se ti. I ke rru me shor, po. Po. 9900 euro ha me kllaut, hajde me ekipën tonë. Thash edhe 20000 hash nuk vi. Pse? Pse të e llogarit çfarë vlere ka vendlindja, vatani. Të e llogarit barbarët serbë çka na kanë bo, janë ardhë, e kanë rreziku jetën e vet për vend hujin. E kanë lënë shpirtin, e kanë dhënë jetën vend hujin. Po për vend veti çka bojnë ata? Ku menu çfarë vlere ka vatani, vendlindja është nuk e sheh kurrë. E vërtet. Edhe... Përndryshe, përndryshe ti s'ke dash me përmend, po ke qenë edhe ish pjesëtar i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, për gjithë ata që s'e dinë, unë po ta përmendi. Faleminderit që ma përmend se s'e kom përmend kurrë, jem konë se ku kenë vëllezërit. A ki, a merr pension të veteranit? Kurrë. Pse? Kurrë, thash, le të merr dikush që ka nevojë, unë po punoj, vëlla, kam punë mirë, po punoj, ai që punon edhe fiton. E vërtet. Kështu që inshallah nuk keqpërdoren, ai e dim tonë që keqpërdoren ka pak. E çka për shembull për këtë familje të dëshmorëve, se unë e kam dëgju që për familje të dëshmorëve ti përveç që ju bën zbritje ka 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 raste edhe kur ja ndreq falë burr. Unë jo që familje të dëshmorëve, po si të shoh që është i varfër, s'i ka kushtet jo të mira, unë fo, ja fali, shkoj, e prej drutë, e aburin, në që kam qef mi ndihmu shumë, se respekti edhe ndihma edhe energjinë pozitive që shfrytëzojnë popull, ato të mira, unë i bëj, i bëj mirë njerëzve, po kur s'i bëj me një shpresë, me një ymyt që ma kthen njeriu. Vetëm i lumet Allah e kum lon, edhe ai mi ka kthy, më ka pagu. A besoni me, po besoj që shumë zot me Allah. Shumë, për me, ku ta përmeni Allahu i lutë për vendit, se 300 milion mënyra ndryshme e kisha menu, që muj me arrit diçka. Po për që arriti këtë fomë, këtë kulminacion, që me m'desh këtë botë, me marrë vesh kush është me Klaudi Kosovës, kur s'e kisha menu, Bravo, falë Zotit. A folësh e kështu lutësh po? Po lutna, katër të lëna, edhe lutna, edhe falenderoj Zotin çdo sabah kur çona o Allah rum pi njerëzve që sillen si miq, e në fund dalin si armiq. Lutna pi njerëzit që lutna më më dhonë, me më bo, me bo njerëzit lumtur, me ndihmu njerëzit. Ka një mu shumë Zoti, ba se s'ki asnjë të ma, ke pas naj ekses në ere, se me këta, këta janë të rrezikshëm bu. E, ka desh Zoti ju. Po që ta po ta? Probleme ka pak tonë, kanë ka pak, po jo se kujdesi ku në shtunë dhe Allahi të runë kur i ki nijetin e mirë. Shumë e vërtet. Po kom hjek shumë. Pse? Hajde dolmi pak te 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 ti. Pse ke hjek shumë? Te inter, unë nga kam qef të më dhon këtë intervista, këtë televizion ka pak material se të, me ty me dhon material që kom hjek gjatë këtij rrugëtimi për mas hmm. luftës, jesmi deri në mëngjes. Po pak do ty, pak të, për tonë. Shumë, shumë e vërtet, e vërtet. Do të më rrëzu dilli për tonë. S'ka fjalë. Po të kallzoj mas luftës që kemi shku, u do kemi shku mu shit në Lomë edhe ato në Gjakovë. Ato kom haje, kom cekë dhe me një intervistë, po të kallzoj nuk u shitsha se më po zajf. Hmm. Do kemi shit në Lomë, vëlla. Hmm. Shkojshin ka 20 euro, 20 marka gati, unë 10 marka, do kështë zajf, s'mujsha me punu dhe ah, ah. s'ja musha synin. Bile një rast që më kujtu që tashti, një gjakovor mur, s'mon ha me punu për zhabocën ti, hash merë hash provëm. Haj kam dy kamiona, dy përkolica me dru, me mi qotha, me mi për hash po mërën, o goditëm, edhe të morë ka. 10-10. E të dhash zërë, burë, se njeri hjekau, veç damar, sa kicën ma të e, pak, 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 u bo dy orë, i keva. Në u goditëm, si ti kryja, të me jesë shpije. Lëmboca, tha, e të rëna në këlla më është, e kam, hinë që të krymi, a që ta. Hajtë zbuna, zamu, ja kreva dhe ta. Edhe pse u godita veç për dru. Po kisha nevoj për pore. Ja kreva ta, është të zonë njerë gatë, është lëmë. Lëmboca, tha, pa hinë në serë, tha, pak, tha, dhe për të gjona, dhe këmi, dhe ha gruje e kam jesë, pa monë, pa u pas që, tha, sa hura, tha, i U ludha, thash pe ha pak bukë. Unë po të hongër bukën edhe bash bëma pak ujë, ka mundësi, në punit e ujë, bukën të hongër ujë, kë, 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 kë. Mirë, tha bja baj, keme ujë, tha, në është toni mi rritë që shto. Dhe më ho, asë sen së më qiti, veç bukë me ujë. Kur se harroj, ja kreva që të përsere, Hash pa esja për mjepë që të pore. S'kesha murë, tha, do të morë, ka sa i qinë që tashti. Lëmboca tha, hypë më në kolëm, ha pak, ha, kam punë, ha të qërëmbita, ha, në kolëm, ha që kam mërë në të heshtash. Pelom, kë, thash, dash me mi mas dash ku me guxo me hypë në kolëm, gjakovor të dhe A ti dha të në Me dha, po pas që me hypë edhe në kolëm. Ku me hypë në kolëm, shka di gjë, ha shkom ba, i që i ri. Edhe gjakovor të dhe që që bash livdu shumë. Po e vërtet, po nuk i dorëzua. Më dorëzu, kur në jetë, babash. Tani kom ko pazarit. Po kom pos hotin, gjithë kom pos punëtorët mirë, gjithë ka dy punëtori kom pos. Shkojsha, i qesha, i qesha kom me një këmbi kesh, në mm -hmm. më shim ke babush se dy herë, tri herë, pesë herë, s'kesha pare për në, se s'kesh. S'kom me marrë me lufta të di që në kalon, edhe, edhe një vlla e kështë doshë shumë. Shkojsha babush bi keshi. S'më isha me qitë mollin. A i pora të duhke për venë, ato mi mi dhonë, ka u kthesha s'kesha me pagu as naftin, kom hek që pa të kallëzoj, gjënat vjen me kallëzoj, po s'muj da hek ja tepër në ekstrem. E të e mora vetën pak, babash, e kom pas një vlla që më ndihmoj ke vllavi, vllavi, të jo, dini çka vlerë ka vllavi, mm. vllavi është vlla, s'ka mo. Vllavi edhe me dërzu, ka të kthehet e dorën të qenë. I huj lesë që së qenë, po të fënën. E kom pas që është të qenë me ta. Për gjitha sen, kemi fjetë bashkë, kemi hongër bashkë, kemi netë bashkë. Ma murë për një. U dërzova gati, u dëshprova këtë, për jetës. Po e po shok të mirë, dasha mirë të mirë, më folën. Ta merë Zoti, dhe një më të mirë në shpirtit të zemës, po duhet me vazhdu jetën. Jetën po vazhdoj ke. Kum pajtu po me zërë, së boka të vite edhe prindi, për mërzije. Më bon dy, hash ka bo më rëzet, shto me mu, hash ka të më bo. Po këtë sene ku po ndodhshin, njeri po bëjke ma i fort. E vërtet. Emocionalisht po të forcoj këtë zoti, zemër po bëjshë ma të fort, vujtët po bëjshë njeri ma të fort. E vërtet. Kom hjek, kom vujt, po e kom bo me shumë vujtje këtë emër, këtë fomë, po e, e ruj. Ma zor është me ru se me bo. Me bo, e vërtet. Edhe që 5-6 vjet jam në skenë, jam në televizion, jam sene, ku të vishte unë e she me Klaudi, po. babush nuk kom vakt një kafe me pi me ty. 50% vinë me më po me bo foto video, 50 me, me rregullu. Kam një audiencë më rregullueshme, zoti mi ruajt. Edhe bakshishe mërë për të dhonë shumë? Për bakshishe mas fulmi. Sa, cilo nuk... bakshishe ma i madhë që e ke marrë? Por kesh të 300 euro. Po ko që mbin ma të ora, ko mbin mjetë të Po sot, sot një bakshishe këshe marrë, dja, kur e këshe marrë që më kallëzove? Po s'kam qef i kallëzu për bakshishe, se... Ja, s'ka lidhje, s'ka lidhje. Ma kesh pru një, një orë, një orë të bukur, 1600 franga ha kom marrë atje, pa pikë qefit, bile sot edhe kom postu. E tjetri? Edhe mbi shumë bakshishe mos t'i përmeni, se më kanë thonë mos t'i përmeni. Tjetri, tjetri, ja s'ka lidhje, unë po du me i përmen. Po, a? Po. Një shtil të ri, ma ka prunë paket tipi të ri. Bravo, dorë të gritje. Shtil të ri. Po. Sa kushton shtili ri? 1700 euro. A po ma e mu. Ja, ata kam po gjithë. Dhurata nuk, nuk ipet, nuk shitet kurrë, kam që mi ru. Po thojnë që, thojnë që trimi fol. Trimi fol, po, trimi ta fol gjokin. A po, tha, tha shamaturën. E, e, në, në shqiptarët jem si popull shumë i mirë edhe nuk është kallaj shqiptarin me bo me dashtë. Nuk është kallaj shqiptarin me bo, me ja marrë zemën që ja kom marrë, që po më dojnë, që po më respektojnë. Mm. Por rrugëtimi i madh, të kom me Klaudi original, pi fillimi deri n'mbarim, kur unë jam sakt eksakt, si në termine, si në punë, si në shoqni, si të në mashtrime, dallavere, tradhtia, nuk ka. Kur e sheh njerin unë në të me pi kafe. Si t'ja nis me nënçmu njerëz, me fy njerëz, me fol njerëz për këtë, unë e s'çohna prej asaj tavoline. Unë të shtaj kështë të fol keq për ty. Unë i du njerëzit, në gëshë vëtam, nivelit tim që janë. Jo nivelit tim në është... Profesional. Profesional, por nivelit tim që është pozitiv, pozitiv njeri, ka karakter njerëzor, është i moralshëm, është i disiplin, disiplinuar është me kon, i kulturun, edhe ka humor, unë me ta ngësha pa ta nuk kënoshna, po rri me ta edhe pa të kallzoj, kënoshna me ta, kur rri me kësi njerëz të po. mirë, u randolet edhe pleshni nuk E vërtet, a paradita a mas dite bojnë ma mirë këta? A mëngjes a natën? Ta kur ta dhes, nuk u zë me ta usë. Për shembull dimri, ta bën ma... To, ba, bol... To, edhe kush ka tut, ja prej tutën, edhe ti po. do kënë stresi ti të më në ka gjafërt. Kur do stresi? Tutën ama prej, da. Stresi. A vinë me, a vinë me prej tutën të teja? Po, unë, unë i rregulloj e keni po edhe vetë, se po. edhe në prehen, se kam gole, e puthi, po se më ka bo me njoh këtë bota. Po. Edhe punë ki shumë? Punë, mos folmi për punë. Të koka i mirë që ky? Për punë jashtë... Sa pore që këtë shitje? Çmime s'kam që me vëmë. Për punë jashtë zakon... Ka zëra burë se mu po vinë e kam që të një farë moni. Sa drek ka gjaja jeti, po me aftësi ta ka lese për... Gë se o të mytë për një male kam. Tha me të mollë së ne, tha me të mollë. Për mi të duhesh atë dhe që ke punë me, me drejtë. Ja, ja, ja. Pa të ka zë, vallaj, ja, nëse... Edhe po dëshin, edhe po dëshin diaspora shumë ka dalë burë se jemi t'japshin. Na jem pak më nervoz atë temperamenta. Pa të ka zë, ta baj fije fitil se e së gjithë e kom re mirë. Seriozisht pa tam. Mos më provoka se hinë të vëlinjës vëllaj s'kam shumë. Ja. Unë s'e kam gole për intervista për televizione. Edhe për fat keq kanë qellu drun kejt. A i keni ju të egrit, ej, cel. Vëllaj, na, në drenicë jem pak ma dalëm. A le egrit për kë? Ha? Kë? Ja se gjithë për egër. Po, a? Po. E po qëta si alon egrit? Ha? Qëta ju? Edhe, Dreqit e këtë, këtu që së të në kam për drunit edhe po fol shlirë. Edhe klientat keni po, keni po që vinë ju vetëm për visë ndryshme të Kosovës. Po bre për diasporës, po dojshin shumë shekë, më po një. Për diasporë, Erdhën aty të prunë një kra, një kra shtila i prunë për, për diasporës. Kapi tha me Klaud. Ndreqi. Kapi ndreqi. Kapi ndreqi, jepja kuna dushë, bashka dushë, halal kofta, na ke zdrit ftyrën, tha burr, pa krenohe me ty. Ha do herë këna pas, ha dhe seriale, i këshirë shumë, ha burri fort, tha turkë sene, tha ka pru për e një, ha tash me këshirë me Klaudin. Tha hypi 20 kat, tha në ndërtesa, si del, tha, se disa, në unë e shti një video e gjuj në, në TikTok, në 12 orë, është vakti bukës, në janë aksham. Si të shti, është e këshyri, tha, e di, tha, kur e shti, tha, e noli punën, tha, me ekipë, tha, këshirë me Klaudin, tha, edhe, e pa mujshme, tha, pa në shti me kishë. E, për gjithë ju që, që doni me, me ndjek, do më me Klaudin në TikTok dhe në Facebook, E ka Arben Goshi emrin, apo? E, me Klaudi, kësë, Arben në Goshi kam Facebookin. Arben Goshi, po dhe se po. vish me Klaudi të thonë, asun s'ta kom ditë emrin burr, thash me Klaudi fillim. Me Klaudi, kësë, edhe jam... Ama disha po më vjen mirë që ke orë pi punës burra s'dur si pas ke loas. A, bravo. Se që veç dral, po vjen shumë, kesh, shumë e vlerësojm punën, bravo qoftë. E këtu shaki me veti, burr, për moshe rregullin me veti. Valla, unë pa të nuk revriti, këtë i maj senet me veti, se më zë puna në malja, sene kam Me kimika, me printer, me... Kret do që të, unë është puna jem, profesioni jem, që këti kompjuter, ziko. Po, ja, s'ka më në vizë të letë. Është që Maqedonisë, më së Lomonash, Preshevë, Maqedoni, Shqipëri, Tuz, Ulqin, Shqipëri. Po me i posh pi Preshevës, daj. Nuk ka ditë komarolin që nuk vinë me vizitu. Ja, ti po bëjke kurse Fol me Klaudin, bele një këshije kam ato, tha, bravo të kofa në këtë djallë. A i ki, a i ki me qira që atë vend me Klauda, se shumë po bëjshin burë. Ata falënderoj Mingjër, se Mingja ma ka lënë këtë vend, me, me shfrytëzu, edhe ato kom bo, jam mirë njës, sa t'jam gjallë, Mingjës Hiseni Drezgashit. Për ndryshe kam edhe pikën time të ura, rrethi Komaranit, edhe atë kam hapësirë bukur të madhe, vëllai jem Artan Gashi u kthy pi Italie në Kas për me punu pikën me aktivizu. Amo t'i kallzojmë publikut tash pa pa hajgore që ndreq edhe rregullon edhe makinat barit, edhe çmimet i ki shumë të lira. A pa dhe me të tregu çka rregulloj? Ha, po. To nis pi Flexit, Hilta, Salica, për mashina, zhabica që kthejnë, dikush edhe majmuna, dikush. Asi që i prejnë kësi diamontat. Po, ato janë që prej diamanta... E kom po një të monë, dhe të ndrejsh një farë me Shtyllat betonit... Po, bravo, që asit betonit. Po, unë jam universal. Një sen që e pranoj, ato edhe rahatoj. E, në konë këta se thova pak ma herët më sasi, gjatë reklam ja bën shtyme shtillit burra, në konë na herë më të vizitu këta. Bashkë kisha pos qef me, me shkru shtillit faqe edhe me orë më të vizitu. Nuk ka njeri n'botë burrë që e bën ma shumë reklam. Që çfarë reklame? Nëse meritoj, nëse meritoj, e, ju jeni për, për këto sene, unë jam për me punu. Unë e ke po, një TikTok kam me 102.000 ndjeksa, një kam me 65.000 ndjeksa. Unë çdo video kam virale edhe nuk baj montazha në video. Unë veç e baj të rregullu, copa copa edhe e gjuj, nuk baj në skenë. E vërtet, diaspora po të ishin shumë, po të prushin më tura, thashë edhe më herët. Për diasporën respekt edhe shumë kam respekt për ta, se më dhimen, më dhimen ata, pa kallzoj, edhe gjithmonë për rini kom fol, edhe foli, edhe kam me fol, edhe pse kam ka pak fyrje shaje, pa kam për të mirën tyre, nuk kam interes, absolut interes, nuk kam privat. Edhe për rininë, po thua? A ftim se sonte e kena një musafire ekskluzive vjen për diasporës. Më dhimet rinia. Po ka dalë mos vërtet të burri që i ki Po e, musafirët më për për partia, po e ka dalë. Për zoti shpishtë me ngu Aroni, jam me mbru me hongër me pi, dash me fol Aroni. Ka dalë se çtaj të bi me hongër me pi. E kësi musafira ke pos dralan e herë. Po, ja, ha? Kesh të dol. Rinia më dhimet. Se kem një rini të shnosh, edhe nuk e din që liri që pelojnë, e pa shkojnë perëndime. E vërtet që i keni shnosh. O më dhimet se nuk ja din vlerën venit, vendlindjes, lirisë. Për qëtë liri që kemi hjek, tonë e dim së gjokë, derisa familja dëshmore së sen. E vërtet. Or, barbari serb, për, ju për vend vetën, për vend hujnë e kalon jetën tonë, po, jo për vendlindje. Po. E në vendlindjen pelona po ikmi. E vërtet. Perëndimi, kallzëm, ama këtë përgjigje, a ka esë përpara, me shumë shekuj para neve, të imigru, a të në vetit. Të në vetë vetit. Bravo. E vërtet është. A e ftojmë bashkë modele vjen prej Gjermanisë sonte ekskluzivisht. Më tha edhe aja edhe aja ka me rregullu diçka, sinqerisht. Unë servisi dy se kam, moj. Është Elzona Mola e presmi me duartrokitje. Hajde pak shumë po. Përshëndetje. Qit motor bre kam me ndreq? A mundash? Vallahi, Unë e barnaturën se kam, as pas në mulla, se sa zaltë Po mjetet i paske mëra? Se po pas baj, po në tusë me me rregullu. Kështë me Mjetet i paska, se jo? Kjo mjetet, mirë më më mirë se jo. Përshëndetja, qysh je, a je mirë? Që, a je mirë, si je? Unë e thanë zi herë se alena se kam duke të helos. Po, a pi fol më thotë? Ja, ja, ja. Përshëndetja, o Luda. Unë largua në pak se jam... Kallzova, në dhe sa kim pak më ndryshe. Po, Afro, afro pak. Ja, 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 ja. Qa ja, afro, mirë është shta. Po. Pije dhe ujë, për po thotë, qa ashtu. A pe ndreq maturën, burë? A po ma ndreq ajo? Prej Gjermanisë e pruna. Faleminderit që ki besimin edhe nuk e ki besimin vetëm ti. Respekt për motrat tona, për qikat tona. Faleminderit e respekt edhe për Oston, vocat, babalort, krejt. Faleminderit shumë që ki besimin të unë, jo orë me testu, me provu. A për që që po të besoj kanë gratë burë, po, po pikan maturat e te. Nuk është kjo. A tha pak ma herët, se mu dak tha pak ma herët ma Klaudi, do me qitë diçka me hongër. Fal, fal ma Klaudi, po, shak jetë fut. Kjo nuk është ase por, ase më Roma. A? Vinë, vinë, të lë, po, vinë pleqe, vinë trije, vinë nona, vinë motra. S'kem peruna, po, po, qështu. Që? Jo, për peruna, ma shki A moja dhona? Shka bën? Për peruna, e ki gojla? Oh. Mo, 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 se për në... Na, sëj! Mo, se na... Mo, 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 Po, mo, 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 Po, mo, se ketë për mo, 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 Valla, valla, hile! Ju, kush e na bone? Kush e ka të lindën apo bëti? Ke çika. Por no. O, faleminderit, po me çka me hongër? E, ku, kush e na bone, mu? U marok. Se m'las ve më ulë, mëra. Po. Me qëllim e dëmtua vendin e prisha vendin se nuk kom më rakëm në Ja, do të me fshi, a ta fshin apo? Ja, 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 në rregull, është mësuar për by. Ja, ulu, ulu, ulu. Unë e flej, çdo. Po, ha. Kom qef atmosferën pak me nxe edhe Je nxehtë e po valla. Lyp edhe po të kallzoj. Jeni televizion i mrekullueshëm, po të kallzoj, provokime bën ka pak, po ko e zonë venin. Po burë turtë në e prisha, ho, të e turtë bo. Të me dhaudin u si të lesh turtën e harrën, ti shko të baj të volinës. Po zëtë. Po, veç që... Pa ne lem të ta veti këtë. Provokimet lutëm mos më Po jo, jo, po lem ta veti këtë këtë vozën pak e çikën. Faleminderit shumë Merzona që erdhe. Faleminderit edhe ty për thirrjen. Për në jeni modele, apo? Po, jam me Lens Models Agency. Uh, jam 24 vjeça, hmm. e Pejas. Jeton atje a në Kosovë? Këto jetoj. Po, a po shkon herë pas here edhe atje, a? Po, punoj edhe me, bashkëpunoj edhe me raste të jashtme. Ë? Punoj me reklama, me videoklipa, me tanat. Shumë mirë. E çka ka dalë me që keni me se po të veti kështu pak jashtë temës, se po thojnë në Dubai, sa na janë rruga të mira në Dubai, a? Valla, unë për veti s'kam qa tham për atë farë teme, sa s'është që di, s'më ka ra me shku ka Dubai. Po, unë e po menoj sa... Po pse u bo si temë tash me shku në Dubai, a ka rruga të mira, çka? Jo, Dubai po menoj se ja kanë qitë zonin e zi, ama nuk është veç Dubai, janë krejt venat. Mm. Kështu që veç që na shqiptarët e kena pak shprehi me bo t'madhe. Tash, tash të bo edhe trend, dhe me thonë me investu të Erzon, se zakonisht ta biznismenat po investojnë në ndërtim të, të objekteve sene, femrat po investojnë në ndërtim të trupit. Shumë po, bojnë buzë, filera, A ke Unë nuk jam kundër, po, unë i kam buzë të buma. Sa, veç inshallah ju 14 mijë Jo, jo, jo. Sa? 0.5. Po, po, sa pare? Lira? Lirë, nuk është shtrajt. Investimet e ftyras... Të dërsan a ki, bone? Jo. Heq? Investimet e ftyras, Po menoj se janë pjesa ma e lirë. Ja njona i kishë 14 euro dhamë. Tash përse ki edhe të naj naj dhamë. Jo, jo, unë e për vete, tash gjithkush e ka ato atë vetën, unë e menoj sa 14.000 euro është pak e teprume, si që me. Po, a? Menimi jam, ka njerëz që nuk kanë bukë me hungër, ti po del po reklamon 14.000 euro dhamë, A pajtuesh Maklaut me këtë me këtë shprehje që po thot? Ka njerëz po thot që s'kan bukë me hongër ti po reklamon kështu e vërtet mirë e ka. I demeta punë të veta dhe ke joni edhe çështë është. Po, a? Gjithkush mundet me shpreh po, mendimin e vet, kështu që BMW sikur që i ftyhet 5-60.000 euro, i men kërri kallaj. Ja, ja, s'ka më në BMW. Unë i ngroti me nderuar, ky unë me koli erdha. Ky shikues të nderuar e ka këtu, domethënë shtrajta unë si kam BMW, çdo herë që po menon ky. Ti e ki kerrin ma shtrejt se tami. Edhe unë era me koli. Një shtellë, 1000 euro ti bën. Unë era... Sa shtilla me që ja kom nisë më t'i një, pi, pi... Unë një shtilla, ka 1000 euro, më shveti ki trëndë se. Mastor me zi është dhe durët i kam, në shtë e fokusojnë edhe kamerat, i kam durët e gubavta, zdralavta, po po i kam të pashta si kërë lutë. Ku i ki pashta, në në 0 20 euro të këshyra i ki pashta? Dhe të pashta. Zdi, ja kam të ima. Nëse ki, nëse ke po me laqë. Nalëm të këqyri? Ka lësh mirë, dhe të kam ditën. Ja, ja, Dhe të ditën e kam, dhe sa. Po. Po, Që të të shamë i ha? Jo, jo, s'me bi, jo. Po t'janë amë pa hungër, o sadre. Faleminderit, na lan pa hungër, se këtë çika këtë më hungër këtë hungër, e po ata ditë lindjan. Unë të respektoj se kom me konë çike ime, se kom... Edhe unë të respektoj si me konë prindi jam. Mos të të burë, se se Ti me matar jena pa matar ti po tutesh. Herë ka tema jeme të lumë në sëndre se... He, mos për të më ma prej s'kemi. Vallaj, po të kallzoj se unë të ku kallzoj edhe në vakt se jam pak temperament. Unë mirësjellje që Çka i bie që temperament? Temperament e njerëzor të cekën. A, gjak nxehtë. Edhe një unë silla mirë me gjak po të zi. Ka dalë burrë. Foli me njerëz, edhe silla, edhe silla shumë mirë me njerëz, jam shumë pozitiv, gjinja ma, ju veç mu, pa e morrin ka herë për dobësi. Pasha Zotit, jam i da veç lumit Allahit të puna, pasha të lumit Allahit. Hej, a me, e japi pak hapësirën Celi Murseli është sonte special, edhe nolmi pak emisionin e fshin që tonë dhe shkojmë me Celi. Pa problem, vlla i nderun, po pa muzikë që shkon. Po, s'kena për Celi. Si të vëlinja pa mesh. Po, e vërtet. Dhe më ktheu përsëri Ma vi, ma vi, mos ma vi Sytë m'i ke si rrush si zi Se në ti janë si kubana Zemra tona ti bashkojna Ma vi, ma vi, mos ma vi Sytë m'i ke si rrush si zi Se me ti janë si kubana Zemra tona ti bashkojna E pongonisho kamana mantash Ju more vllaznira E ju more vllaznira Te kojshia sovajte Te shoku Sadrije E te shoku Sadrije Wana kama roma Klaudi I dumi bun me stile I dumi bun me stile E te Sadrija hajde Sot e bëjmë shyretin Sot e bëjmë shyretin Bashkë me Klaudin hajde E kallim e djegim E më kallim e djegim Hajde me Klaudin. Yeah, bravo, bravo, hajde, kojshia qo! U rrit nera me Klaud. Ve po do të kallim tesh Sonte do të djegim E hajde do të djegim E Sadrin Sonte po janisin E tu me veto me Klaudin Qysh po i punon o stili Qysh po i punon o stili Ua shumë po tutna ma Klaud Mos u harxhu benzinim Mos u harxhu benzinim E po gale gale Hajde që t'ja thinin Po po pe po me Klaudi hajde E ka dhezo stilin O me me ka dhezo stilin Mos mu gut me Klaud Se ta harxhoj benzinin O ta harxhoj benzinin I mjeri u për veti Edhe knoj me malem Te kojshia shumë hajde Te Sadria me kalem Hajde do ta kalim Hajde verki jasha Op, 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 op. Ua ma Klaudo hajde Edhe i herë kërëshijev I dumi mu për veti Sadri Sa mire pas kanë reqit stile Sa mire pas kanë reqit I dumi u për veti Sadri Me ma të poren për i leze Ua me ma të poren për i leze. E po të të kallim hajde Jana në gedhene Jana të këshia sho hajde, hajde, hajde Kështu ja kema dete Hajde kem zanate Ua ne ke dhe ma klaut Mirë se na ke ardhe Jana knoj karshije Na ke mor me zor me klamut Se me qef s'kina thire Ove me qef s'kina thire Edhe knoj me mame O je hi në emision ma klamut O me stil në dore A me stil në dore Jalla pikon loti Edhe me pikon loti E hajtë më klamut A peshe sadri Stili zemrën ja knoqi Qa po du me knuve Se pa janë i zhurme në stilit Nuk mundet me jetue Ua nuk mundet me jetu më klaudiv E po kënda dalo hajde E mirë në shkoj kanota E me mirë në shkoj kanota E kojshia shumë hajde hajde E son të knohet konga E më po i knohet konga Ka dal dal karshije O ju ko bu marak Me ja hiqa shvejqice A po knoj me mole Edhe knoj me qef Kama bibir kama Dhe kojshia shumë A dhe sadria këtë mene Hajde fërki. Bravo më këllon Hajde me një valle Majso për më Klaudin Edhe me një valle edhe Dhe lëm hapsire më Klaudin. Faleminderit shumë. Bravo, bravo, Celi Murseli, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Ja, po, po shka e, e, babash, ja, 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 ja. E, me Klaud, me Klaudin ja kërë fjalën zma. Po ke lumë Kosova që të pas ka bilbil. Nuk kthehet bakshishi, se. Çe nuk kthehet bakshishi. Ani, ani, pa, ani, ani ti që të kohë pas emisionit, s'kthehet bakshishi. E, s'kthehet bakshishi. Një falënderim të veçantë kisha pas qef edhe për Sintashin tonë sonte. Me kënaqësi dhe respekt për ta kohë shumë me Emrin dhe mbiemrin e Sintashit. Ferki Veseli duartrokitje e madhe për Ferkin. Faleminderit shumë. Për cilin po ashtu, ku ma keni shtirë zonën burr. Pa të kallzoj ku ka bilbil, ma ka shtu disponimi se unë nuk cej. Ma ke shtu vullnetin, ma boshe ma jo, ti, ti, ti ishe mazi se xeni, ti po kënaqe, po ktheshe. U, ku në ma, ma të ora të qartë, ne. Valle amatorra, që tash kena me qitë në YouTube. Te, se kom besu që ka le që ka që bukur. Po, dhe valle amatorra, që e ke duke Me matura me këtu kallën pak tempo është ka me bo, po të bota nëse me vëllai kallën. Ma thot, Qa po në vuna në ishte i rezonën, a ka në i sen tymja, qa po kështu? Normal që pa tym kështë punën, sikur ti pa buka, mund jetën. Kera, mund jesë pa benzin. Jo. Kë ka benzin edhe ka me ulje. Që aja pak ulje që qitet, e bën pak tym, po ja shtyn jetën. A thimi cilin pak se Cili Cela po vjen? Cili vjen vjen. Faleminderit shumë. Ti të kallë ke dosur ja. A pi falni burr? Cili? Shëndetja. Shëndetje Seni. Cel bilbili që unë. Shëndetje, respekt. Në noma mirë se erdhe Cel se. Se gjeta faleminderit. Kena folë më herët po. Shqipojnë mos pa mos marr zërin. Jo, ma shqipojnë është simbol. Cel faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit shumë respekt për ju Sadri për emisionin e ju. Ju falenderoj shumë. E kollë atmosferën edhe pak edhe këtë në i prej skenën kë, Erifi. Bashkë me McLeodin, na ka nimu McLeodi sonte shumë, edhe... E çka e vnu me mikrofon atë qenë McLeodi ta? Po, se tash ti, kur shkoj nëpër neja edhe nëpër dasma, është McLeodi aty edhe janë sharët që kur të marrë bakshish shumë, do me thonë... Me prej pore. Me sharë. Oh, e McLeod, a pja e sharë sonte me prej bakshishin. Me të dhënë në sharë, edhe mikrofon e ki lëkën, a? Po, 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 po. Që ve, që? Nale për burë, nale që s'po besojnë pret. Lëkën tonë të ka vnu. Po. Ranë të rritë nera, bilbili, Kosova, në Kosova që të ka. Regjia që? McLeodi House. A besë që ma kujtu dhe këtë rast, a ju, njoni tha i shef, kam ha policia burë, një jodë nuk bëhet për hongë i dënim, a ja kom qitë lëkën me këllot, a pra masa, kush së më nolë hamo. Po, ki ose interesante një me, dhe më mund që të binë që si farë. O, ba, mërë që. Çka farë ose për shembull? Raste që ka të dukesh, raste të kanë zënë. Po na një për shembull që vlen më më përmend son. Specifika? Po. Po me i hallë, ku po se një herë... Me hallë, ku dush, dhe me thonë, luke, kësi e vjetër. Luke e vjetër, po. Po. E kom pas cek edhe në intervista tjera, po më pi ka shkur, tha. S'po moj se aja dy orë, kom, kom lahë me fol me ta. Ha? Po, zoti jam. Çka duhej? Asaj, e, i kish pas dek bloki. 75-6 vjetë. Ndodh zakonisht se krejt grave. Po, dhe, po, dhe, kallzoj, tha, e, burri jam haj, ka pas 7, ka vaja nisi me kallzo, tha, unë e ngrata e teta, tha, kishe e verteta. Ho. Po ndryshe i dukur realiteti, tha po e kom deshta shumë, tha me shpirt e me zemër, tha. Ho. Po tha e ka posin ma tërë, tha ku e dheske, tha, kojshia, tha cik zyshin me buha. E dredhke ma bore, me me kol ma hodreshin, që, që i madhi, babalan, i madhi. Ma të shoh atë çpotën e Tha madhe. di që ti plokin, sërë ma qënë, tha, po që ma tërë, tha, me boha, ma ma dhes, tha, që ku më ma që plokin, tha. Hash, luke, Plokin se në që e vërtet është, se e që dek nuk quhet mo. Ploki i ri nuk bëhet, dhe sa në normale dhe, a ma të orën pa çka pat pa ta dhejsh ty nga më lënë. Edhe shkon ja dy ditë, a shkon ca pa copa, kështë pas blloku lokja, se lokja e ka gra pa ule, se ka ditë, edhe erdhë. Ho. Po, erë lokja, tha, ke bo ma të orën, erë rëlloj, erë para vokti pa thirës. Thash halo, për se ku mo, ha qysh halo, ha. Tha kape, tha, dhe me nesh me një herë, tha. Se me bon, tha. E mu qu u këshini për vërë, tha. Ti se di fa bure, ha, ku, haj. A shka të me lëkë, se shka me gjinë, ha. Kur sa, sa gjinë, po. Se në gjithë, ti ha që shë kom gjithë, të në më ka shku jeta me ta, tha. E në zuni, po, të shkëllak. E kesh pas, por. I shkoj i madh. A shalë, Po, a? është po. Shpotën e madhe. Jo, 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 njeri i madh, A. një e mua, më shteqet e mua, kjo këshin shumë në sjellë, se kështë shtejtë saunës. Në sjellë. Pa rrukur, po. Për duke të dërsan, sore, kjo është e vërtet. Tha me bo, ha më bo më shumë haj, tha, pa di kush o kuaj, çfarë punëtori, tha kuaj, bre. Më syrin e 20 euro E ka pasur. ka pas madh, ha, që ka qellonin e duarës, tha ku janë gjithë, ke tha, livrej, ke tha vetë, tha, ka pas maraka. E ki fjalën për motor. Po, po, po të ku edhe ka pas kuaj, tha, ku livrej, ke tha, ka pas maraka, tha, me livru fell, tha, më bo bereqeti, tha, ku punëtori, ku i zoti, tha, këshia atë cik, tha, ku zoti bo asgja, u përlojti me këshia, tha, kush shpinë e përhuni, si na ka shti kur, tha. Po Unë e di çfarë burri kam pas, edhe bo mu që për i tha, ai na ha dëve, tha, ai e pa të vetën, tha. Ka dalë me lokë mos e nxej. Kape, tha, pa të kallzoj, tha, be, dhesa, gjithë qysh më ma dhesa. E s'mo ta qëpër. E të hypi, nalë, bum, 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 e bishë sjellë, kjo kështjellë, kjo jo, kjo sjellë, kjo kështjellë, kjo janë reqa. Ku janë reqa, gëzimi saj në kopqillës. Pa e kish marrë dy portë me një portë këtu, një e shkon në Gjermani, tha më thirrë, më thirrë, ka gjatë të losh, kom bos me ta, ku të hëngër dreqi be burrë, tha, sa s'ka plakë, në shkuha, kam shtu këshia, në shliruha. Pe ha dreqi, tha, u qefu, tha, u disponu, tha, pa me në që u qu plakë, i bivore, tha, pe dhezë motorën dhe këshia, tha, pa thujnë, të losh zotin e ka bo. Shkën e basota në për, në për aburë, tha, nona, tha, ka lëshu më të mua, tha. Po, Pse ja ke ndreq motorin? Thash unë, unë jam i kënaqur thash se ja kum bo unë në realitet, thash, edhe aja u gëzu, ja kum ndreq motorin. Edhe ja kujton plakin. Po ju kujtohet plaki sa herë pe dhezi, e u birë, tha vorë e tyrë, po të mo ka dalë me lë, kash vorë mos me përmend se kam mërzi. Kesh të thonë më herët që thoi kish pas në sjella thash një 20 euro më kanë hup kështu. Njëri të në heshet mu pa u kur. Edhe emrin ma, u këshin, dhe ke u këshin, ja dhe kush u kon. Hejni me po ti Kjo që i ka e prunë motorin e zonë? Po, e pruna për me ndreq, asë më kallzoj bile qysh me dhez. Jo, po me dhezë kollaj, e vishë me ditë edhe të me mujtë. Hajta provojna. Që, ajo dheza 20 herë ku më dhe, vish kime ngre. Ja. Jo, jo, ngre, ngre. Ja, ja, Që provu, ja, po ashtu u të s'poni. Po shtojsh dhe, po shtojsh A duhet më qua, se s'po më tregan. Aj. Ja, ja. Ja, ja. E me nëse si kur në shoqë që ka marrë frajerin, ti e dish ka bash fare kërsinë që short ti jo. Ma, bre. Zi që ke gjithë flet. Që ta provoj edhe një herë. Haj. Ja, ja. Mu s'o kam dhezat. Ja, s'ka fana. Me shty? Jo ka vëzin në shtyn, ka mundësi më dhe. E qysh, qysh, po mësua e burr. Kallzon pak a shumë bila. Po se do të provoku, do të vet për motor. Po një ma e kam. Aj! Në pas pugër se, në pas pugër se, pa. Ngre që ta, se e kënova dovën. Su pa nisën e kënova, ngre, di që pizër pak. Se pa zërë kush do më të E mësova. Se nojë. E jo kujtu në e shoqë që ka marrë frajerin. Çfarë ditë? S'ma merr mendja. Provo dhe te. Provo, provo. Mos ta bëj llogër që me përmend, që përmend. Qa, Asnjëherë, asnjëherë. Por edhe Mos ja, mos ja shënove duvën apet. Ha? Ja ka shënu duvën. Skena na vino. Po po të amatorë me Klaudi me huq bre. Të me Klaudi s'ka zban s'po i zdi gjithë e kam të shpreh e kam huq e. E i ka që tu se thash mos po menon që jo male po ti. Ta vete se ko që shumë ja ke mundësi. E kam e kem simbolin të Shqiponjën se e, Ha? kam respekt për simbolet e unë Shqiponjën. Nuk bëj shka bojnë tjerë. A e falenderojmë Celin në tulet atje në vend. Celin, shumë respekt për Celin edhe është kënaqësi. Por mos gabom ja kthy mo. Ja i përpore. Ka ope mos emisionit edhe u kry ma. Faleminderit shumë. shumë. Edhe Ferkinë, edhe Ferkinë. Ky ky e meriton për si tash çka më thonë se ky e ka dhe mos hyn po ditë. Jo çka më thon po vitet 240 mja. Po si llun ti ma. Pa se i tha, pa se problem. Ti pa das. Po bravo. Do të kishte për Celin. Faleminderit shumë Cel, faleminderit. Hey, a themi pak te te Erzona, Erzon e lam një tim pak si në gjysë për te Dubai. Kem Po valla sa dre kam të fol për qatë muhabet, tash menimin tam për shprehje. Unë e menoj se Dubajt veç i ka dalë emri, unë e thash se ty veç në Kosovë i ki edhe mazi. Pse? Kena po raste tepër, tepër shumë që janë lajmëru, sidomos që ka të reja. E pse ka dalë me që keme Dubai, po thojnë që po, po shkojnë atje modelet tona, po i kesh trajtojnë, a është e vërteta? Nuk e di a është e vërtet, qysh ki ndi ti, kom ndi edhe ona. Mm. Unë për veti nuk jam shku, s'kam asnjë lloj përgjigje për që farë pjesa. Ama unë e thash, menoj që veç i ka dalë emri, se në Kosovë i ki shumë azi. I ki në për Ballkan, i ki në për çdo vend. Kjo sa nuk unë gjatë, nuk u konë veç tashte. Ty be mu ba bëhem, nuk më blenë, sa në BMW-ja 300.000 euro. Kush ma blenë? Aja po dihat. Po tash, veç i ka dalë emri. Mu kona e matar, thot njëri, mu po vi. Po, hajde që kë 1.000 Hajde një diçka shtet euro. 500 euro, apo. 3.000, 300.000 euro, 250.000 euro po blihen kerët e në fund baba. Mami ma ka blen kurs. Po, po, mami. Se Po, s'po ma që- bli mami e babi mu, se si kanë rendet me mi bli qëtu sanda. Na e dina që është kushtet ekonomike në Kosovë. Hmm. Po fulim, bo, uh, rruga bazë është 500 euro që u bu qëtashte. Dri bu nuk unë 250 euro. E kush po menon që ja bën ti? Sa dri mos më shti me fol. Kush? Pa i po dihat. Po dihat se kush. Sponsorat. Sponsorat, ha? Na i kena të sponsoruara, po shumë pak po pagujmë. Kemi gjithë të qasë. Qa, da, sa e ki rrugën ti Sadre, sipas sponsorave tu? Ja. A e ki të mirë? Po të mirë e kam. A e ki 300.000 euro? Ja, s'muj vëllaj. A, të lutna. Ma ka udin është e bleni, x6, s'kam borë. Kemi shit motorat në ashta, te x6 i vjetë. Se ma kishi BMW-në më herët, a morë në për veti s'ka mundësi. Që x6... A pajtu është ma këllot me mendimin e nuk është për gjë, vetura se... Po pajtu është me mendimin e... Pa dolën të, të veturat, për luksuzitet nuk di, unë unë jam njeri që jetoj me As unë nuk është që di shumë për luks, unë e fuli veç për pjesën e ekonomike të Kosovës. Kjo po dhe një femër e re, nuk mund me bo një kerr 300-400 euro. Një çikë 18 vjetë, 20 vjetë, unë e 24 i kam edhe nuk e kam qatë kerr. Bova kill 24 tjera, se babat nuk i kena milionera. Sidomos na e dina që kena përjetu luftën. 0-0 jena konë si kështat. Më kështë pjesë e në rritë, o, më këllautë, halo krytë, që ta më kam metë, ja po specet kështu. Më këllautë e ka përjetu edhe me ujë, besa ka unë. Po e tho, ma. Po, thash ma herët, dhe këmë hoqë dhe thamë, në vërtetën edhe pse është e hidhur ka herë, po e vërteta është e vërtetë. Po ti me porës, po më shtresh e tha pak më se ti kanë ofruar 9900 euro. Jo, nuk e. Se kesh të thonë hajde shkojmë në Dubai po ti. Ti burra. Ti si që i porët. Jo, dhe porët si ho, vështë edhe... Me rëndësi me ko njëri mirë në shpirt. Po e shkojnë e vinë. Dhe dhe porët po vinë për to. E vërteto, a di që shtojnë? Hoxha as në minare nuk hy pa para. Po, Kështu qa. Në xhep e jo në zemër. Mm. Pajtu muna me këto. Bravo, do të viti për... Faleminderit. E ku i ma ti, në xhepa në zemër, se kulit për moshe, të asë xhepa në zemër. Një shërbim me bo, po janë, po janë që s'është kur gja, po pa ta nuk pa ba. Me gjesit që është, duhet duhet këllir, mas pori, po mas më, mas me të komandu porja, nuk është mirë me komandu porja. Bëne punën, Kur të bëjsh punën, porja vjen vetë. E dë, e dojnë porën para punës. Më fal që po të ndërprej, ama lakmia e madhe e bën qëtë sanë. Lakmia e bën te njerëzit e dobët që s'dojnë me punu, që s'janë serioza, që s'janë sinqertë edhe... Unë e menoj se njeri ma i poshtë është lakmitari. Është në gjendje gjithçka me bu. A për që se ti në fillim Menove që veç hajtë ka orë më me provokim me sene, po jo, a pse po thonë fjalë. Mirë, mirë, që është fjalë me vend, edhe fjalë Në më thonë diaspor, edhe ata që janë diaspor, janë shkollum, janë të meqëm, janë Diasporën, lum na që kemi, lum Kosova që ka diasporën, po. dhe ajo është shkëlqimi, drita, energjia e Kosovës është veç që po më dhimen ata ma herë gjeneratës që kanë shku jenë hupa ma herë që kanë pasur janë shkufizuar, ama është atë rritjen të shkupi qefit, dhe po më duket që i njëjti fitim si këtu si atje, po nuk e llogaritin që kanë më plak, shkojnë të ri, kanë më kthy ples, edhe s'kanë mund me, me gëzu edhe pensionin, është Dhe kësore të thonë, po kjo është e vërtet, edhe veç për zemrës, plast edhe që më dhimen e foli gjithë edhe realiteti u kë. E vërtet. Po, Elzon, çka kishe propozu ti, do me thonë një mesazh, si që pe thot edhe Maklaudi, femra aftëria, për shembull, një vojë si don me ndjek rrugën e modelizmit, për shembull. Unë e menoj sa... Ta pse sa mirë ti, për shembull, jete te, tha pak më herët jete Sherifi, apo, si po, modeli? te Sherif Pacolle. Do me thonë, ka edhe kësi raste që ka modele edhe shkojnë te Sherifi edhe janë të mira, apo një jetë normale. Normale. Nuk kanë x6, a është ashtu? Unë sa i përket, unë e thash, na i dina kushtet në Kosovë që shikena, kështu që sa i përket, sa i tema, rrogat baza janë shumë t'ulta. Atëherë, pse ti ku po don ti me nis një jetë, kur baba yt s'ta ka bo ty qatë jetë për 40 vjetë? Ku do mi marrë ti ato pare? Me 20 vjetë, a? Puno pak, munohu, nuk ka kurgjo më mundu. Pse mos më mundu? Pse mos më mundu me bo pare? Po me njerëz. Në vërtet. Kqyre ndjeke ëndrrën tonda, po mos bë kurgjo kundra qëllimeve tua. E vërtet, shumë e vërtet. Bravo. Do të kishte për të Edhe lumtëria me njerëz, po e vërtet tha. Edhe lumtëria nuk vjen pi njerëzve, pi tjetër kujna, po lumtëria ja sjell njeri vetvetes. A më qëtu me njerëz pajtu, na që tha. Se na njerëz, na që pore, s'po bonte, a më këllon, edhe ti kur erdhe pi punës, që dhe që Po, vetë ka gja pa ta mu, shëpë se s'mu është afërim veç, po vetëm jam termine sakt, eksakt, i kom në zërë për me dalë fjalë. A ja plaka që thohet, dhe më thonë për gjatë burrin e vetë, që shtu, a thu farë deodoranti për dur, si bucë e plinit. Në sjellë. Kemi që sholla ajo si që ky bente. Thash ku me ditë farë deodoranti për dur e plaka. Jo, jo, më nën era benzinit, po mu më kënaqë. Jo, ky vend, vend Mu valla kulli, më sa ka taj. Shtellë, këse i parfem, po... A e lamë për fund skenën cilit. Faleminderit shumë që ishit. Ma këllovat për fund, çka po do? Me na, me na thoni një mesazh me lënë për rininë tonë, për... E tha dhe te tash këtë mesazh atë emisioni. Po, po, mesazhet e mira kur një kanë tepërt. Nëse doni ëndrat e me realizu, ju kisha thonë, te me Klaudi, hajde ko, edhe kom qef kaj kafe me pi me ju e me u taku. Hmm. Edhe me t'ju kallzu, nëse doni ëndrën e me kallzu, që ku kom rri une, nëse doni me tregu, hajde ju kallzoj. Edhe në emision ju kom tregu. Hajde bëhu vetvetja, mos lakmoni n'mall e në pasuni pa njerëz. Shumë e vërtetë. Mos lakmoni në pasuni edhe me shkel njëni tjetrin, Mu bo tradhtar rëndësa për njëni tjetrin, mu bo hasretxhi edhe mos e shfrytëzoni energjinë negative, se njeri dy palë qeliza i ka në trup, pozitive dhe negative. Reflektoni pozitivitet se e shihni hajrin, se s'e dini as vetë. Se të sene i lumi Allah, veç ai i pagun. Çoje me nijet mirë, nisje punës mirë, puno mirë edhe gjuj sene leje Allahit. S'ka Edhe një sen. Ule ndronja kanëherë ma durë. Amo do me shumë përkushtim, me shumë punë të mirat dhe suksesi, famën, nuk mundi me arrit lehtë. Senet e shpejta shkojnë shpejt. Mm. Seni hujt len n'ujë. E vërteta është. Ju kisha thonë rinisë se sa s'ju ka bo vonë, hajde në Kosovë, se në Kosovë janë të gjitha të mirat, ka paga të mira, ka jetë mira. Edhe më në rryma Po. Ma Klaudi ja vja agregatin një cilë të shpia. Edhe për stres kam i losë, jo prej më të stres nuk keni me pasë në vend t'juj, në vendlindje të nona, të baba, të prind. Dalloni, nuk ku vetëm parja që i zavendësoj këto sene. Ka vlerë të Ka zërë që edhe Kosova e ka vendin e parë për diçka? Kosova e vendin e... Për stres, po Për stres është numër një, po komunizmi ja vjen për atë shumë. Bile rasa stresit vinë libin të atjoftit të na. Edhe, që dole të stresi. Perënia e gëzune, Krijuesi, çdokuj ja ka lon ni dritare për me depërtu stresi, senet e këqija, ankthi, senet që kanë më të këqija. Ja ka lon dritare me dalë me gju. A neve? Mos i merrni në veti, gjuni. A neve as derës na. Edhe në njeri si të mirën, si të keqen, i lumi Allah ja çon aq sa meriton. Po. Edhe në kohën e duhur të caktuar me minuta, po ne nuk e dimë, do thonë ja ma herët, ja ma vonë, ja pse isha dalë, me me pasi isha dalë, me pasi isha shku. Sa dhe në caktuar, si mira, si keqe, si bardha, si. Po për shembull se pa shkruar me kolla e maturës, unë e kolli. Si bardha, si zeza, vin pja ti nal, edhe veç sa e meriton. Këtë rast si Erzona si Maklaudi, a thua si e bardha si zeza. Se mira, si e keqja. Edhe si Erzona e bardhi zi, Si e bardha si zeza. Ka dalë më dalë se në vëzë? Nuk është veshja, nuk është pamja, po shpirti i njeriut. Po. Se dukja, që ti me kravat, sa e bukur duke Rëzana, po... Shpirti i kitë në zi, si dur të tua. Shpirti ka gjatë zi, e ki se ban provokime të shtira, ban të forta, po si dhe që është, e jenë rrethin tonë, jenë shoqërinë tonë dhe kem... A ki me thonë sa për emisionin ta më burë se edhe më këqyrë dhe kur asë Po të kallzoj bili bili, këshia shoh, edhe fëmija, edhe plesht, edhe këtë se e ban me humor. I bën dhe skeqe, po i bën... Ty shumë përshtatet, ma këllë. I, i bën dhe skeqe, po i bën mirë, se ato skeqe, e bëj edhe vetë me humor. E po, unë, unë punën time e bëj pa... Që e po më pëlqen që e qenë jetën me humor edhe nuk, nuk stresohet. Bili, bili, një ditë që më ka lënë pa humor, pa u kesh, pa e bo dikan, më një mirë, më kesh, më duket që e ditë u shku poshtë. E vërtetë, shumë e vërtetë. Jeta është shumë e shkurt, jeta është si karakullorja. Elbime, se elbime, humre, se humre, aja. Shkrije, oh, bravo, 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 bravo. Që ke thonë një mira? Bili shfrytëzue, njeriu është sikur qiri. Mos e shfrytëzofsh i bone frëz. Ndeze qirin, ai ka mësu s'ka dalë dole. Ti ndashtë të nërë prin, ndashtë një kodur, ndashtë ndashtë leje në ohër, ai ti ka mësu. Çdo fillim ka fund, çdo fund ka mbarim. Po sene, si ka më të dine, po i kam më të përvune. Me Klaudi se unë pa të kallzoj ka pak edhe shkoj nëpër njerëz nëpër oda edhe bëj ka pak edhe maresa. Problemet e mëdha jo vetëm unë, po edhe për shikues me thonë, problemet e vogla mos i nxitni, po bani problemet e mëdha bani të vogla, të vogla çdo të keq. Se fitoni me nijet mirë. Me sa ku ka të të moku frikë të ti, më se kom për ma të rratë. Me senet mirë, me nijet mirë, me po. mendimet mirë, po e kam shumë respekt. E dita se çto e ka thonë ai në emision, bravo. Nga të viti për datë e moku. Ajo është njeri legjend, ajo është njeri që më ka vlerësu edhe më vlerësën. Ku vlerësën e Se po mendon veç pozitivisht, ai mendon pozitivisht. Unë negativitet... Qovem qatë ka poq pak të qyri? A i të ja? Unë për negativitet kështë shko, negativitet kisha thonë, erë korri kish kënë gjumë në det. Në det. Erzon? Qa me thonë unë për këtë farë pjese, ky fjalë t'i përfundoj krejt. Ja si përfundoj, jo, ti për mu mëza sa bojë, se në kam fjallë, se për të ka zërë në ka pak edhe baja maresa. Ja, sa bojë. Unë fjallë të vërteta, po. Sa bojë, se cilë në përshpijat veta, s'ko këtu me vjetë, për ka zërë. Edhe në foli me përpara. Ja, këtu me vjetë të ko. Jo, jo, unë për e qynë fjallë që i shpreha. Këtu me vjetë, sa bojë, se cilë në përshpijat veta. Se thonë asë sa po. Unë e qërë. Të vimi vesh i gjitha, më të kuptuar. Edhe ne që ven pas ka bërë çdo matori masil një arë. Ven pas ka bërë, po është edhe ajo çika. Unë e shkoj në shtëpi tame. Ja, po shtëpinë e. Lutna. Po që mendimet e mira pozitive që po, janë e vërtetë është. Seriozisht pa tham. Po. Pasha bukur sa që kom provu. I morë gjëm që është mos po na nai me loqën. E lëm për fund cilit me me mirësjellja. Po në sinqeriteti. Po në mos mund pra. Po të kallzoj vallahi me lojë ka jam ka që s'po s'po qyn, si se po çan nuk qyn sy. Po s'po qyn njëri në sy, edhe njëri që qyn sy. Ja bën nuk është serioz. Ka marak sakt eksakt me ko. Qysh po thonë? Ta unë në shtyni fjonë. Qysh po thonë? Po? Me ko sakt eksakt për të sen. Po. Ndryshe se në... Mos hine i zanë dorë që 2-3 herë ma bën, po të mund gjutë. I kam shprehit edhe kur foli me emocione, ka marrë që foli, foli me pi fjolla ujë. Ku të foli, babosh, jo me baja e unë. Pesha edhe se që dy gota ujë. Edhe besimi në kam qenë. Mo ma gjujti ujin krejt. E blu, e blu i ujë. Edhe se ujë krejt që kë ka vjertë më dhe, se Po me me të lirë e kim. Dësoka dhe për shfrytëzoj rastin longjet, unë ja du bre, nuk jam kundra prodhimeve tona, fabrikave tona. Ju kisha thonë përmisioni bre, babosh bre, prodhimet, përmisioni bre. Kom hongër një ditë dhe së gjokë, po m'vjen keq me hongër, po është më një në juj. Që kesh në marrë, pa të kallzoj, një javë, një hongër, Dhe e prisha shulën. Që së gjuke, e prisha shulën, e prisha shulën, si shaj po në shulës me me kësi shara? O të bro, ke bo, ke dre, e pesë o, ke bo, ke bo, shka është nuk e di pa fitojmë, he. Në është në kualitetin, o vllazni. Shka me pas marketet tona, Mo se përsa kesh, shka me pas marketet tona, prodhimet dhe huja, të po tona. Nuk jem të me prodhimet tona. E që sukit, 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 po. Palca burë krejt. Pua. Pasha nërë këtë, që ke Golden Eagle dhe dikon. Kjo, po, Golden Eagle edhe kom bo edhe reklam, bili bili një mater më ka pas dhezë me Golden Eagle. Kjo meriton se të që e kanë pranu jashtë, kjo është kvalitet bëjë i mirë. Respekt për këtë firmat, prodhimet. Po ti dhe shta i kishe, po që farë shpejt. Po kam qef ja du të mirën, po vetëm që mos thëni që s'të Shko kontrollu e bortin. Unë jam mirë se se prodhimet vendore janë të mira. Rrëtë ujë i kronit. Vallahi se ashtu si kur ujë i kronit po po. Provoni prodhimet vendore. Edhe respekt për prodhimet vendore. Shumë respekt, veç që kualitetin është një rrët një pak dozë. Po t'ja, po thu që Golden Eagle e ka atë mirë. Mirë, po, ani... Ai është prodhim vendor. Sikur njëri unë... Që s'po këzë më të këshyrë. Dili ma që këtë ka të. Ka unë ashmajt i ka të thonë fizë, më s'me këshyrë në ato. Fizë Desha me thonë. Po, po jetë ti që një orja këni së të me thonë. Nëse ke bo mirë dje, bënë më mirë sër. Nëse ke bo mirë sër, bën hale më mirë nesër. Skena për celi, bravo! Të mira nuk kanë skaj. Respekt për këtë një. Bravo, darë të kite, skena për cili. Pa të kallzoj, më keni emocionu, këshia shumë, koka më të vërtet, se të kom po për një konit pak më ndryshe, kom menu... Pi Kornelit nuk ke po. Pi Kornelit, po po ke shumë djallë jashtë, po. edhe në Kosova që ka Faleminderit shumë. televizione, respekt për Kush që faleminderit. Kënaqësi edhe respekt. Çu, çu, çu ti çik, çu. Çova. Faleminderit. Që të më ka ta mësoj. Për fund ja lëm cilit. Faleminderit shumë Berzon. Faleminderit shumë. Skena për cili Mërzili. Tyren tënde më në plot Nuk e ka askush në bot Tyren tënde më në plot Nuk e ka askush në bot Gjitha vajzat jenë radhit Dhe të ty të shoh në shpirt Dhe të ty të shoh në shpirt Gjitha vajzat jenë radhit Dhe të ty të shoh në shpirt Dhe të ty të shoh në shpirt Palmi moj palmi si të si. Ato blok qërpi kimi si Ato blok qërpi kimi si. Ylli jetës me jeti. Falma më si dashurin Hajde më kllonë. E la shkollën në një vend Edhe shoket si kam pran E la shkollën në një vend Edhe shoket si kam pran Edhe shumë i se bëj shumë Ty maj maj se duva shumë Besa maj se duva shumë Edhe shumë i se bëj shumë Ty maj maj se duva shumë Besa maj se duva shumë Palmi maj palmi si të si. Ato blok sherpi gibisi Ato blok sherpi gibisi Ylli jetës me jeti. Palma maj dashurin Palma maj si dashurin Hajde! Bravo, bravo! Yeah, bravo, Kojshia Show, bravo! Hajde sote mashallah, fluturo me kra. Hajde sote mashallah, fluturo me kra. O luj sote luj, vallen ta paguj. E luj maj sote luj, e vallen ta paguj. Hajde më kllonë, hajde. E polu sota, polu sota, pani mashallah. E polu sota, polu sota, pani mashallah. Kush nuk ban mashallah, pra je o Allah e. Kush nuk ban o mashallah, pra je o Allah e. Hajde! Bravo, bravo! E moje mira, one derte stani do. E moje mira, one derte stani do. Ai che pave, o chora piorani do. Ai che pave, o chora piorani do. I kampae, o vi kam hidi se o. I kampae, o vi kam hidi se o. E lune mlune, o vi kam shëndi se o. E lune mlune, o vi kam shëndi se o. E kam pegeni sojnan, qikene kojshis. E kam pegeni sojnan, Çikën e kojshis O jo, djalo jo E se ve kena fis Jo mor djalo jo E se ve kena fis Hajde, ja, se Ajde me shupina, ajde me shupina Ajde me shupina, ajde me shupina E kojshia shumë hajde, Plak e kallin plak Jam atë Sadrio sonte, Plak e kallin plak. Rehim pak me det, rehim pak me det Rehim pak me det, rehim pak me det Jalla ma klavuti tash, krejto ka me djek Jalla ma klavuti tash, krejto ka me djek Një dit jene me takove Një unaz ti më dhurove Besë e madhe me dashurove Kur prej meje s'u largove Një dit jene me takove Një unaz ti më dhurove Besë e madhe me dashurove Kur prej meje s'u largove Kjo unaz ka shumë kuptim Ke dhuru ti dashuri Do shkoj nanës t'i tregoj Vajzën që dashuroj Kjo unaz ka shumë kuptim Ke dhuru ti dashuri Do shkoj nanës t'i tregoj Vajzën që dashuroj. Ketu nazu s'ka me heq Deri ditën që do të vdes Gjithë jetën me kalu A e di sa shumë të du Ketu nazu s'ka me heq Deri ditën që do të vdes Gjithë jetën me kalu A e di sa shumë të du Kjo unaz ka shumë kuptim Ke dhuru ti dashurin Do shkoj nanës t'i tregoj Vajzën që dashuroj Kjo unaz ka shumë kuptim Ke dhuru ti dashurin Do shkoj nanës t'i tregoj Vajzën që dashuroj Hajde kale Hej, po ja, ai po baba na. Po ja, po vajta po dhe kemi do. Ja ka pasur. Pa je ti. Si e ke më po? Mere ka bëj faqe. Ku më nuk je serioz disko ke? I ka bëj kisha. Tash tash ka zë. Kimja, kimja ni, kimi me më ka.